Sante neve do dham një intervist ekskluzive në shaj ndërimi, në shaj respekti për gjithë pilotet e NATO-s, për gjithë administratën e NATO-s, që falë atyre dhe falë përpjekjeve titanike të shqiptarve, ne sot jemi të lirë në Kosovë. Pra, sante në emision do të shifni pilotën, Faruza Kallaba, e cila është me origjinë nga Gjilani, i Kosovës, pra baba i Faruzës është shqiptari Gjilanit dhe Faruza ka qenë e vetmja femër pilote që ka bombarduar caqet e Miloševićit.